Frăjuță. Nu avem fix, mă, frumite și mă ca pastoria, mă. Te-și cam ascult, cam ascult, mă ghiște, așa, el zi de ce. Așa zi, așa zi, fete, nimă. Păi, ne, nu, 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 de ce që ndronë edhe, a ishë kënë ajësia me ma gjithë, të bërti se gjusha, me të gjithë, gjithë mund janë vidhja, jo i shkëshatë. Po i duhe, ato janë shumë shnetë. Një kam fshatë ishte, gjusha me mirë. Sade, sade, vetëm i merë, i merë dhe më dhe një. Tu i gjashtë sopë edhe. Ma su flasin fare, gjithë javë. Shumë pra, ashe adë bashkojme me të gjithë. Që t'jeshi, t'jeshi direkt. Vetëm po qenë gongë. Një afron, na gjithë atje. Vetëm po t'jeshi direkt. E kam bën letrën brashë. Edhe kujdes, kujdes ma. Po t'jenë gocat mirë, e ishë dyka gocat morëm dyshë. Jo, po qenë gocat single, që rrethën 32-ave. Kena për shtatë, ma dhe Roberti. Shumë e rejtë. Po do si janë njërë gocë një qunë bezoj. Po se qunim, po i foli njëri qunë. Se dy është e vogërë. Se kë... E vogërë Roberti. Roberti 58 këtë e bëjtë. Roberti 58. Roberti në vogërë. Roberti të vjetë me... Të vjetë në borë se sanë. Roberti... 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 Po mu... Marto, vërë, s'ka problemi. Ta skurë, zdesi këtë me një prapë si këtë. Për të fojë, prapë të ishë me vogërë. Meri legë çka ka 800 euro që kanë gjenë. Meri apo. A ti mos i foli më, atë se njohim fare, tash që ranga detyrë ai. O, ranga postë. Jo, to ide, jo. Po mo. Kara fama mushko. Shkëlqimi dhe rënia e shokut. Ma morë nga goja, për zotin, ma ke marrë nga goja. Nga ato? Nga ato s'ti. Po se di buçko atë. Jo, nga jo, nga jo. Dritëroj. Di. Ja më kërkja ty. Ku më nga duhe? Jo, për këtë. Këshu më nga këtojnë të duhe. Pa, më duhe. Pa, më duhe. Doja? Po bale do na kapshi ta ozgjë. Ne jemi se zë. Jo, audienca buçkos. Jo buçkos. Buçko bash me Xhesin. Po bra. Edhe zonja pa. Juan çik ça ide të kam dhënë dje se the si nuk ma dhe përpara, unë të të inspiroj gjithmonë. Ti ti kërkoj ja gajt. Ah, po balerin. Po blo. I thash balerinas kërkove, të do zëjmë që të bënim ti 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 balerin. Çka ke porosit? E di vetë që ke bërë ku ma bëri me Glorin tash, na erdhi direkt cigare. Ka porosit ka bërë ma bëri. 300 kg. Atë pastaj tash të shpremu ma kështu thot. Po çka mund të Alboni, Alboni. Kapi veshin tash e tha. Ajo, po kjo se marr vesh asistë te proj dhe di që kam qefun Robertin dhe te proj shumë shumë këto shaka. Ne do video sigurisht do të martohemi. Unë kam gjithë seriozisht. Kjo kështu që ku e kam prishë shkëta. Jo, unë jam boksë Cezar. Ishte çuditë. Unë do të pas zëra. Ej, jo, isha kështu. Çaj kam shkruar. Është ngjyrë mishë. Është ngjyrë mishë më. Sa mirë po jam ato. Dija më nga të vëzhgju. Ju me të shkurtë, sa të kamina. Ishte pa bravo, jo, buqë. Jo, i kamina të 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 kam me qefë të vetë ato, nga shpijë. Nga të fegoj e publikë. Nuk go serba, pare, nuk go serba. Nuk go serba. 1.000% vetë vetë. Unë e ditë ka qenë zeza. E, po nga e imë nga ato. Të ersirës. Po ju me ersiru la? A, ti ta... Po në akull ishte shumë... Ajo pjesa që nga e akull ishte? Ja. Nga dhe par. Nga të më dhe shumë. A, mori një gotë. A, mori një gotë. A, mori një gotë. A, mori një gotë. Mos me mor, mos me mor shishën. Jemi pa gurët bërë. Shishën e mor shishën. Ti dhe gotën me shishën se kam shumë gotë. Natë, qa. Natë, ti dhe gotën me shishën se kam shumë gotë. Po si shishën në gotë se kam shumë gotë. E kërëmë. Ollo, gnatëm. Gnatëm. Shmetë, lëri. E? Në sajtë e mu dhe i të bremëtëm. Në fëllë e sa është orë të shirën, sërkën gjo. Gjurë dhe. Dhe marë të shishën e asajtë. Dhe. Vedëm të go. Gadi, gadi. Kështu me gjeta qafë më konë kërë kam lënë. Kam lënë edhe të zjarë. Tren, dhe ke kërë. Shumë e bukur të që nuk di morën, më pëlqen shumë, është fantastike. Po më relaxon të urin, o zonë. Pak po vjerë, Niko. Këtë perceptim kishim në fakt. Shumë e rëndarë. Gjithë shtu, kema zhe, gjithë shtu, që neni.
Ja, e kam një agenda formuar. Që dashur, për gjeni valla. Jo çatra dhe kjo. Si zerdhën ferm. Ato çatrat na udhëshën shumë aty. Valla, valla, mi zerdhën ferm, valla. Mi të gjata. Shumë vap ditë. Ne fillon lojë.